Emisërisht se bashku, kjo është emisioni katror, emisioni pas ditës dhe sot ja kemi dedikuar ditës së fëmijëve me autizëm, ditën së autizmit. Në fakt, nëse e kam thënë korrektisht, me mua në studio është Shpresa Zhakli, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Edhe faleminderit. Psikiatri, psikologja, më fal, Malsore Zekulli, mirë se erdhët. Mirëse vi gjeta, faleminderit për ftesën. Me qenë se është sot edhe një ditë e veçantë për punën me të cilën merreni ju të dyja bashkë, unë ju falenderoj që jeni pjesë e këtij emisioni këtu bashkë me ne. Faleminderit për ftesën. Cilat janë aktivitetet që i keni organizuar për ditën e sotme? Aktivitetet janë të më shumë të nga një reklam të intermedia se cilë ka më falja, se dhe falenderoj për një loj pëtisimi në televizion, fletushka, panoja. Po kemi pasot programin festiv për 2 prillin ditën botërore të autizmit në teatrin kombëtar, prej orës 12 deri ora 1. Kështu që tani për mbrëmje kemi mbrëmjen humanitare në sheshin 21, ku do të performojnë shumë këngëtarë. Hyrja, do më thënë, është 2 euro, kush është interesu me marë pjesë në mbrëmjen që do të organizohet sante në sheshin 21. Kurse ata të ardhurat do të shkojnë në fundin e për fëmijët, për fëmijët të cilët janë me autizëm. Cilët kanë nevojë për trajtim, për një trajtim adekuat cilëve ju nevojitet. Mirë, cilë është gjendja e këtyne fëmi? Dhe më thënë, kjo merë ekskluzivisht me fëmija, po? Po, ekskluzivisht me fëmi, se si për shredim, fëmit janë ata që në zhvillimin e si për mujë me tërhekë, çdo veprime, çdo sukses, sa e në të vegjël, po që se rritë në kalon mosha e veprimit e tërhiqjes simptomeve ose ndihmës, aqë sa mund të ofrojnë, atër është kretë vonë. Karakteristikat e punës ose të numrit, nëse e për... Cile është gjendja aktuale? Gjendja aktuale në Kosovë është alarmante, më më tonë. Numri i fëmijëve po rritën, mirë po vend të posaçëm, trenim të posaçëm, ende nuk kemi. Jemi të mundu me zhënu fushve primin, ku është shëqata autizmi fillume nga print, përkrahun nga print, me u zhënu në... Edhe në qendra tjera, në qendra tjera. Kosovës, jo vetëm në Prishtinë. Dhe në thanë aktualisht është vetëm në Prishtinë. Po. Veç kanë fillu edhe në për qendra tjera, Prizren, Pi, Mitrovic, Suarit. Mirë po ende nuk është bërë hapja edhe të në qendra. Trajnimet janë bajt, stafi, dhe më thonë, veç është gati, vetëm në duhen qendrat. Dhe më thonë, vetëm objektet, po e kuptaj hapsiret dhe tash kena momentin me që jemi drejt për drejtë në televizion, do t'i ftonim të gjitha komunat që t'i japim një lokal sa do të vogël, sepse komunat tona kajnë lokale shumë të pashfrytëzuara, të cilat ndoshta këshin mund të më adaptu, për ndim, me sa e di une, në Kosovë fëmijët me autizëm shkojnë në shkolla normale, në shkolla rregullta. Edhe a është mirë kjo apo jo? Zonja Shpresa, sepse ju e di që keni përvojë edhe vetanake në këtë aspekt. Kam përvojë gjatë 22 vjeçare nga diagnostifikimi i djalit tim i cili në maj do të bën 25. Kur e marë përvojën e ti, ajë nuk ka qeni aftë për klasë të regullt, ajë nuk ka qeni aftë të shkrujt, të mësej të ledzoj, se diapazoni dhe spektri i autizmin të është te për i gjanë, aty hynë prej rasteve më të shtira, dhe në raste më të leta, ku mësojnë ledzim e shkrimë dhe aftësohën për klasë të regullt të shkollore, edhe përparojnë. Dhe më tonë, është një spektri i gjanë, imi ka qenë rast e vështirë me fillimin e moshës adulte kam fillu edhe sulmet epileptike, çdo sulm epileptike ka shkatru nga një aftësi, nga një qendër, ashtu që ka regresu edhe atë që ka mësu. Mirë po, nuk do të thotë se nuk ka dhe përparim,
Unë mujtë të flasë për dy fëmi, për dy djemë që janë tepër e knaqën këto në Prishtinë, që janë në klasë, ditë fillore, shkruajnë, lexojnë, thonë ndjesha, këndojnë. E mos të flasë se autizmi ka edhe krejt anën superiore që janë të paaftë për jetë, mirë po janë genial, e thirën savant. Ata janë tepër të aftë në muzikë, në artë, edhe nuk ka spjegim. Dhe më thonë, se cili fëmi të allohët për tjetërit. Dhe më thonë që këta fëmi të cilët në Kosovë faktikisht ndjekin shkollat normale, ata janë në një shkallë e cila aty ne i premton që të mësoj. Më basë të shkafit të karakter, mund të dim, apo si doktoresha më sigurin më mirë, na e spjegon se më basë të shkafit na e dim që i qaj fëmi mundet më shku në një shkollë të thjeshtë. Të thjeshtë, më falë, në një shkollë normale. Po një fëmi i cili fletë, i cili, dhe më thonë, veç ka fillu me trajtim, për shambull në qendrën tonë, aplikohet ABA terapi, është analiza e sjelljes aplikuar, kështu që, dhe më thonë, punohet, në basë kësaj terapie, punohet në gjitha fushat e zhvillimit fëmijës, duke fillu nga ato ma thjeshtat, në veç në bathje, me në gran, gjitha fushat në ndaj zhvillimit cilat janë me ratë. Kështu që një fëmi cili, por e kësha cik, fëmit me autizm duhet me qenë, dhe më thonë, me një asistente në klasë. Është shumë e domosdoshme që asistentja ta përcjell mësusën dhe t'ja përcjell fëmijët ato çka mësusja i transmeton te fëmijët e tjerë. Se një mësuese nuk mundet më marr non-stop me atë fëmi, dhe më thonë, se i ka dhe fëmi tjerë që duhet më marë vazhdimisht me ta, kështu që fëmive, këtyre fëmive ju duhet mi qëndru që aty ofër, mi ndimu. Cila është statistika, faktikisht, zonja Shpresa, doktoreshenja dhe ju, mirë po në këtë radhe, cila është statistika kosovare, në fakt, cili shumëri i fëmive të preku në autizm? Ende nuk është do shënimi, nuk janë marë shënimet e fundit, mirë po prej rasteve të rituna, prej rasteve të vizituar unë personalisht me më thonë që tani egzistojnë dherën një me fëmi të cilët i kemi të evidentuar. I kemi të evidentuar të cilët prind kërkojnë ndihmë, të cilët dijen, mirë po jënë tash në atë qendje që qendra, shëqata është Prishtinë. Kemi prind për Gjakovës që vijë një bindë dy herë njavë, fëmit. Kemi prind për Prizrenit, kemi prind për Gjelanit, Firisajet, Mitrovicës. Në më thënë, është hapi tjetër shkalla e dyte e veprimit, që çdo komunë me pas një klasë, nuk ka puna vetëm më qendër, po edhe një klasë bashkan gjitëm në shkollë fillore. Nëse jam 5 fëmi, bënjë një vend, një qendër, pajisje, një përkushtim, një punim të atë në fëmive. Se ka që atë aftësohen, ka që socializohen, ka që nuk socializohen, rastet të ndryshme, po edhe ata kanë drejt më shku në shkollë, edhe ata kanë drejt më socializu me lujtë, dhe që në pjese fëminisë. A në Kosova është e pajisë, në faktisht, a kemi mjaftushëm staf të cilët janë në gjendje të punojnë me këta fëmi? Unë me thonë personalisht, po. Vajzat të cilat kanë punu në shëqatën autizmit, edhe moj me shfrytzu rastin, mi ju falenderu te përse kam punu shpirtnisht. Jo vetëm për një rogë, për një pages. Kjo pun nuk bahet po se nuk e danë profesionin, edhe po që se nuk e danë fëmit. Është te për pune përkushtuar, edhe e fështirë. Edhe jashtë orarit të tënë të punës, vikendeve kanë shku me bo trajnime në për komunat tjera, me pageza. Si personale? Jo, personale, të mbërë shpenzime, vullnetarisht, plus mi vizitu raste sociale që nuk i kanë kushtet me i pru në qender, apo me marë djenin elementare se shka me bo me këta fëmi. Edhe kretë kjo shpërdarje, ose vedisim, ose pun, është të ju falenderu vajzave të qendrës. Nuk kam fjalë sa punën e bojnë brenda ditës, unë vijë edhe shkoj,
po këto po vazhdojnë. Edhe një falëndërim kështu publik të tyre, edhe të prindve të cilët nuk po dorëzohen. Se po që se prindi dorëzohet atëherë, këtë shkon në ndamë. Prind për shtimë. Ashtë të rëndësishme me pas durem, si terapisti që përna me atë fëmijë, si prendre, se do më tonë duke u bazu nga qregullimi që kanë ta fëmijë, do më tonë nuk mund me mu avansu shumë shpejt. Ne, zonja terapeute, apo si me të thonë, terapiste, dushme nga ka të gjithë cilat janë karakteristikat të cilat të ikajnë në mas të madhe, në një mas të shumëti, sepse unë e kuptoj që autizmi është shumë specifik, individual, dhe mirë po, cilat e nga të më transishmet. Po, kisha me cikë mas pare se shenjat e parat autizmit vrejhen, qysh 6 muajsh, kër është fosh një fëmijë. Mirë po, disa studime po të regojnë që edhe më herët, tash studimet e reja vazhdimisht në mujnë me ndryshu edhe me qenë, do më thonë, edhe shumë më herët. Mirë po, njëherë për njëherë, kjo është që 6 muajsh vrejnë shenjat e parat autizmit. Ata janë? Ndërsa... Cilat janë shenjat e parë? Okej, simptomet e para vrejen në kontaktin me sy, shmangje kontaktit me sy, qëndrojnë vetëm, nuk janë social, dhe më thë nuk luajnë me tjerë, kanë sjellje stereotipe, apo më shprej kështu sjellje përsëritse, dhe më thë ndalojnë nga njëri tjetri shumë, dikush është më i avancuar, dikush është më pak i avancuar, dikush është më pak i prekon, dikush është më tepër i prekon. Këtë është çuditë që po ndërhyjnë, ose është çuditë se disa fëmijë kanë të gjitha këto. Ja në moshën 2-vjeçare, pse po në moshën 2-vjeçare, 2-2.5, kur nana e vrenë se diçka nuk është në rregull, domethënë fëmiu, fakt fillon. Nana është e para se fëmiu flet. Thirë nana, babi, ama, na, mirë po, në atë mosh, pse, si e dalon, se me ndonë, unë personalisht, po flasë për vete, e komendu se tjallim nuk më ndëgjënë, të e thirë, nuk më këtheke kokën, i dirë qa për para shiqaj e në sy, a i lumpe, me një loje, silte, thash, nuk më ndëgjënë, nuk është kam ndëgjënë. Fillova me bo analizën e ndëgjimit, një herë, dy herë, pesë herë, dhe njësa i fundin, më tha jo, duhet evaluim psikologjik, për shka ta ka, po dyshojmë autizm, para 22 vjetë. Dhe më thonë, nana është ajo e cila e vrejnë, pse mundet mi pas zhvillimin e regullt, edhe një loj rëshitje në botën e tyne të vetme. Ose pi fillimit mi pas që të shenja, edhe sheqët i shkanë nuk është në regullë, se ne si gra, për kemi një fëmi matë vjetër, një fëmi matë ri, shohem fëmi të këshive, familjes, edhe gjithë një i krahason, a folë, pëse s'po folë, pëse s'po më qyrë, pëse polunë, edhe aje është kriterë, mirë po, është edhe damë, edhe është tepër i rezikshëm, se neve edhe bënëm një reklam për televizion, ku thot, hajt brese, edhe unë e kom bo qashto, hajt brese, fol ma vonë, hajt brese, fmi tonë, ma shkojt flasën ma vonë se femnat, 5 vjetë kërë kom tonë fjallin e parë, e atërën është te për vonë, për intervenim të hershëm, atërën është te për vonë, atë që ka mujnë me bo 2 vjeqë, ose 5 vjeqë. Unë pykja i me heradhës dhe të ishte një pykja që nuk e di a ka rritë shkenca mi zbulu akoma dhe a e din se qka e shkakton këtë autizm. Patë këtë se është që jo ende nuk di në qka qëtë se nga vjen autizmi. Ka mendime teori që janë banë, mirë po deri në tash nuk ka diçka definitive që kjo e shkako. Zonja Shpresa, a mendoni që ka egzistu e autizmi gjithmon, apo është një smundje re? Jo, autizmi ka shenë gjithmon i pranishëm. Mërë për ta shumë përshkojnë mjekësi në studimet e mija mjekësore, ku janë balafaqu vetëm me tri lojet
ndryshimeve mentale, neurologjike, ku janë shpjegu retardimet mentale, shizofreni, s'ka pas në ndek, s'ka pas studimet mjaftushme të tregu. Nuk kanë pas edhe njohuri, njohuri, sidomos në Kosovë. Se fëmi kanë ekzistu, mirë po ne si njerës, i kemi, s'ka ju ka problem, kemi mburi. Pytje mentale, turp, mare, më shefe, qka do? Po jo me u marë me ta. Dhe shta më ndërlidh pak to, ju kësha bo apel prenderve mos të izolojnë fëmijët e tyre nëse vrejnë do një shenjë prej këtyre simptomeve që i përmenda. Dhe më thonë shmangje kontaktit me sy, lëvizje të përsëritse, dhe më thonë të marrin hapin e parë, mos të ngurojnë dhe sepse është në dam të fëmijës tyre, nëse pak e dojnë që atë fëmijë letë bajnë diçka për ta, jo me izolu. Se po izolojnë, nuk po dojnë me pranu para shoqënisë, para rrethit, para familjarëve, se fëmija i tyre ka një problem. Do thotë kjo që nëse intervenojmë më shpejt e kemi mundësi më të madhe që të shirojmë apo që t'ja lecojmë. Përmirësohen, avancohen më tepër. Unë thëmë, kur sa shirohet ose avancohet, shërim të plot, kjo nuk është sundje, është gjendje neurobiologjike. Shërim jo, avancim po. Aftësim po. Për mu ka qenë si nën, me pas fëmijën 24 vjeçar që mundet me i madhë këpucë, patikat. Po, a mundet me i lidhë? Jo. Po, a mundet me i madhë? Po. A mundet me ushqy? Po. A mundet me shku në banja? Po. Se kur të fillon e shë që 7 vjetë e ke në pelenë, 7 vjetë e ke si bebë, 7 vjetë e ke pa fjalë, 14 vjetë kër e thotë fjallën e parë, qëfar do ndryshimi vogël për nanën është gëzim. Edhe prapë themë, qëfar do aftësimi i fëmijët është sukses, sepse ne si prindë shkojmë, vdesim, marojmë dikun, e a i fëmi duhet mu vesh, duhet me hongër, duhet me pi, duhet me madhë patike, duhet me fjetë, duhet me funkcionu. Edhe aty një pytje, unë për shtaj, që ne si shëqni, jo vëtëm në Kosovë, ku do më botë, qka ne bohem për kujdesën e këtune fëmive. Kjo ishte edhe pytja ime e radhës, e treguam edhe thamë edhe po apelojmë po që edhe unë personalisht po thamë të gjitha aty në prindve të cilë ti vreni këto simptome, ju lutëm që ti afroheni mjekut ju i familjarë, sepse ashtu është rregulli, kurse mjeku familjar më siguri që do t'ju drejtoj të një psikolog ose psihiatër, edhe kjo është rruga në të cilën ju duhet të shkoni dhe të mrini deri te qendra për autizëm këtu në Prishtinë, e cila po shpresojmë që do të zgjerohet në të gjitha qendrat e Kosovës. Tjetra pyetje edhe më e rëndësishme është arsyeja pse sot jeni ju këtu. Duhet të më na tregojë, besoj që si duhet na të sillemi, si duhet shoqëria, si duhet Kosova dhe kosovarët, nxënësit e shkollave, edhe të gjithë të tjerë të sillen me njerëz të cilët i dim që vuajnë ose të cilët janë në këtë gjendje. Është rëndësishme të paktën edhe nëse nuk i ndihmon, sa do pak mos e njëra. Në bështetja morale është shumë e rëndësishme. A do të thotë kjo që në shkollë nëse ka detyra mi ndihmu mi bo? Po, pa tjetër, do t'ju ndihmojmë familja, shoqëria, rrethi ku jetojmë gjithë, duhet jemi të përkushtuar që këta fëmijë të avancojnë të ecin përpara. Edhe ne porosi prindve, mos t'i dajnë këta fëmi. Le t'i lojnë me lujt me fëmi të tëne. Le t'i bashkan gjitën një top në bërë, ose një natë, ose një hecin park. Ata hecin, ata din të gëzohen, ata din të jetohen, dhe si kërse shdo fëmi e tjetër që i adhuron të gjitha ato që ka i takon një feminis, edhe këta dijen. E motoja
e jon është më ndihmos edhe unë mundem. Motoja pra e të gjithë atyre të cilët janë në gjendjen e autizmit që kanë më ndihmuar sepse edhe unë mundem këtu të dëgjoj të dëgjoj hapësirën që të lavdëroj një mësuese në shkollën Ismail Qemal e cila i ka dy nxënëse në paralele në vet me autizëm edhe janë integru edhe bojnë pak më tepër shumë se tjertë, ama ajo i ka pranu edhe klasa po shkon shumë mirë edhe e shfrytëzova rastin që ta falenderojnë mësuesen Lule. Më sigur që edhe ju do të amonit një jetën. Unë ju falenderoj që ishit bashkë me neve sot këtu. Faleminderit. Unë ju uroj suksese edhe shpresoj që qeveria edhe komunat individualisht e kanë atë mundësi që të ndihmojnë, që sa të pak na të ndihmojmë këtyre fëmijë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Të nderuar shikues, deri këtu ishim së bashku, ju urrini me katrorin sepse do të kthehemi sërish.